Mirë, shikues nderuar, do të kalojmë në hapësirën e intervistës, do të diskutojmë fakt për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, fokusuar në një pikë që duket se ka ngecur palët në bisedime, e kam fjalën për bashkësinë e komunave serbe. Kam në lidhje drejt për drejt me Skype zotin Nezir Kraki, është analist dhe pedagog i shkencave politike në Universitetin e Parisit. Zoti Kraki, të përshëndes, të falenderoj që gjete kohën për bisedën. Përshëndetje juve, Gjoj, jam i nderuar. Sigur se thash, asociacioni, Bashkësia e Komunave Serbe, një marrëveshje e firmosur mes palëve, vite më parë, ka sjell një ngërç në diskutime. Do doja opinionin tuaj përmbledhës të kësaj marrëveshje, çfarë i sjell ajo Kosovës, ka qenë i drejtë qëndrimi i Prishtinës deri në këto momente? Në fakt, jo, ajo marrëveshje nuk i sjell asgjë të mirë Kosovës, ajo marrëveshje atëherë e ka iniciuar, e ka nisë në fakt shpërfytyrimin kushtetues të brendshëm të Kosovës dhe krijimi i çdo entiteti etnikisht të menduar apo të imagjinuar shkon në kundërshtim me çdo konvent evropiane, me çdo kushtetutshmëri evropiane dhe nuk ka absolutisht asnjë shtet përveç në Bosnë e Hercegovinë, nuk ka shtet që funksionon, që pretendon me funksionu normalisht dhe i cili ka leju deri tash, si të themi, implante, organesh që nuk përkojnë, që nuk përputhen me organizmin e atij shteti, me trupin e tij. Cënon ndarjen e pushteteve në Kosovë, sjell një pushtet të ri? Në fakt, prej që kanë rifillu bisedimet me Serbinë dhe prej që këto bisedime u kthye në bisedime për statusin e Kosovës, dhe prej që Hashim Thaçi e riktheu statusin e Kosovës në tavolinë, Serbia ka arritur të rikthehet në Kosovë, në aferat politike, në menaxhimin politik dhe societal të Kosovës, dhe unë kam quajtur si një lloj bashkëqeverisje. Serbia e bashkëqeveris Kosovën prej vitesh dhe një strukturë puro serbe, etnikisht serbe, me lidhje direkte me Beogradin, veç e kushtetuzon atë lidhje, atë ndikim, rikthim të Serbisë me letra, në mënyrë soft, të butë, në Kosovë, duke pas fuqi sabotuese, duke pas fuqi bllokuese, shumicë të dyfish në parlament, shumicë të dyfish në parlament qendror për gjithë Kosovën dhe blokadë totale, sabotim total në nivel lokal. Do thotë është totalisht apokaliptike. Ka një vendim gjykatës kushtetuese e cila vlerëson se në një numër të lartë pikash është shkelur akti themeltar i vendit me firmosjen e asaj marrëveshje. Gjykata kushtetuese në Kosovë ka patur një rekord pozitiv, do të thoja unë, sa i përket vendimeve që ka dhënë për çështje me rëndësi kombëtare ose rëndësi themelore. Pret zbatohet, merret parasysh ai qëndrim? Gjithsesi, duhet ta rikujtojmë këtë vendim siç e bëhet edhe ju. Gjykata kushtetuese në atë kohë e ka ndalë, është vendosur si barrierë dhe ka kryer detyrën e saj në fakt, që ka mbrojtjen, si mision gjykata ka mbrojtjen e kushtetutës dhe të rendit kushtetues të një vendi, kështu që çdo modifikim, çdo ndryshim i linjës vendimarrëse nga qendra dhe poshtë, i cili shkon në kundërshtim, në dhënim të rregullave bazike të rendit kushtetues, atëherë është antikushtetues, nuk ka absolutisht asnjë diskutim këtu. Ata që sot e rikthejnë temën e asociacionit Bashkësisë së Komunave Serbe, e rikthejnë jo për ta respektuar kushtetutën, apo për ta respektuar një angazhim, sepse Kosova nuk ka qenë asnjëherë e obliguar të merr angazhime vis-a-vis Serbisë. Serbia ka qenë prej Serbisë është prit që ajo të merr angazhime karshi Kosovës, sepse Serbia i ka bërë ende Kosovës, deri edhe me qindra trupa të pagjetur atje. Kështu që Kosova, nëse Lajçak thotë që Kosova duhet ta ndryshojë kushtetutën sepse ka premtuar se do ketë asociacion, atëherë ai është duke ndru.
Në Kosovë Nezir, nuk është duhet diçka tek e kriter politik. detyruar kjo, pra, po kërkon faktori ndërkombëtar, një farë garancie ndoshta për serbët që jetojnë në Kosovë, një modul ku ata ndihen Jo, më të sigurt, ndoshta s'ka arsye për të mos u jo, ndier? jo në fakt. Faktori ndërkombëtar nuk kërkon garanci për pakicat, faktori ndërkombëtar kërkon dëmshpërblim apo kompensim të Serbisë për humbjen e Kosovës. Jeta e serbëve në Kosovë, jeta e një fshatari serb apo qytetari serb në periferitë Prishtinës nuk ndryshohet në asnjë pikë nëse kjo lidhje politike ndërtohet në këtë formë dhe çon deri në Beograd. Absolutisht, lidhja direkte me Beograd e serbit lokal në Kosovë veç ekziston. Sistemi paralel i institucioneve ekziston dhe Kosova veç e ka pranuar atë punë. Kosova ka pranuar që në Kosovë të ketë 2 prefiksa telefonik, të ketë 2 regjistrime për makina, të ketë 2 furnizues rryme, 2 sisteme shkollimi, 2 sisteme shërimi. Gjitha i ka pranuar Kosova deri tash me bisedimet të ashtu quajtura teknike të Hashim Thaqit, dhe tash kjo nuk mund të shitet as nga Lajçak, as nga ndonjë funksionar amerikan apo evropian si mbrojtje, si mburoje cila do t'ja mundsonte serbëve lokal të ndiheshin më komod. Ata veç janë komod, janë shumë në rregull, absolutisht prej vitit 2004 asnjë shuplak që ka dhënë ndonjë serbi në Kosovë, nuk ka rast as të izolum në të ndonjë agresiviteti të shqiptarëve ndaj serbëve në Kosovë. Arsyeja se ata kanë nevojë për një mburojë, për një lloj antiplumbi politik nuk qëndron. Ajo është veç si një dhuratë që pretendohet t'i bëhet Serbisë që ajo të lëshoj pe dhe in fine ta pranoj pavarësinë e Kosovës, të cilën nuk do ta bëj. Ndërkaq, në tërësi që e ke parë ecurinë e dialogut, duket sikur ka një humbje e ritmi, sikur ka devijime në tema pa rëndësi dhe nuk ka përqendrim tek thelbi që kërkoi Prishtina, pra njohja reciproke. Dhe kryeministri Oti duket se ka bërë deri diku një premtim të ngjashëm me Albin Kurti, nëse s'ka njohje, ka thënë do të ketë kthim të reciprocitetit dhe përshëndesni një deklaratë të tillë, çfarë po ndodh? Në fakt, ky dialogu me Serbinë i ngjan atyre momenteve kur dalim me shoqni, me pi kafe, pa ditë, pa pas synim diçka kështu preciz, hajtë se po dalim me pi kafe, mblidhemi aty dhe rrim një orë 2, në fund kur kthehemi në shtëpi nuk e dim arsyeën e saktë pse kemi shku dhe a rregullum diçka. Veç kemi dalë, kemi pi diçka, jemi kthy. Ky është dialog pa bisht pa kry, pa strategji, pa vizion. Abdullah Oti me ekipin e tij shkon në Washington, siç ishte herën e fundit, dhe aty e shohin rëndin e ditës, pikat të cilat do diskutohen. Këto janë aq paradoksale si sjellje politike sa që bëjnë me uskuq 2200 km larg Prishtinës. Janë totalisht pa kapshme dhe nuk ka askund një dialog pa vizion, pa pse nuk e di pse dialogon. Kosova nuk e di sot pse shkon bisedime. Nuk ka asnjë politikan në Prishtinë i cili është në gjendje ta thotë publikisht pse shkohet në bisedime. Jo, qëllimin të dyja palët e kanë të qarta, vetëm agent të përbashkët nuk shohin. Po, Serbia ka qëllimin ta stagnoj Kosovën maksimalisht dhe të marrë diçka në kompensim. Serbia shkon bisedime me marrë diçka. Kosova shkon bisedime me humb diçka. Nuk ka gjasa të fitojnë të dyjat. Nuk ka gjasa. Kosova ka fitu para 20 viteve, Serbia ka humb. Tash Serbia shkon bisedime, nuk refuzon asnjë tryezë, sepse në çdo tryezë Serbia merr diçka. Kosova lëshon diçka, Serbia merr. Prandaj nuk duhet shkohet në bisedime të tilla. Bisedime të tilla që nuk çojnë askund, në fakt. Dhe nuk i duhet Kosovës tek e fundit. Nuk më duhet si Kosovë mu absolutisht njoja nga Serbia. Pse s'mund të zhvillohet më pas Serbinë? Serbia me gjithë veç e ka deja tregun e Kosovës në kontroll. Të gjitha bizneset e Kosovës bëjnë komerc shkëmbime me biznese serbe. Mund të ketë vendosje të reciprocitetit? Jo, me çfarë? Me këtë qeveri, jo. Larg qoftë. Mund të jetë një zgjidhje, ishte taktik pozitive ajo e zotit Kurti? Pra, solli shqetësim ose awareness, nëse mund ta shprehim në mënyrë të tillë? Ajo, zoti Kurti e ka pas, në fakt,
Mendoj që taksa atëherë zotit Haradinaj ka qenë moment, ka qenë ide e mirë, moment pozitiv, edhe ajo ka ndihmu Kosovën të ndalet pak, që t'ja ndalë zhbërjen si shtet. Pastaj nuk kanë ditë, s'ka pas strategji për një fill. Tasra Mush Haradinaj që të kaloj nga ajo taks 100% dhe si të përfitoj nga ajo taks, në fakt. Është dashur të zhvillohet një strategji pak më gjithëpërfshirëse, si të dalë Kosova fituese. Pastaj zoti Kurti e vazhdoi me taksën dhe në një moment të zëvendësoi me reciprocitet, por as aty edhe ai reciprocitet u bën në një moment jo të duhur, në epizod politik, në tensionim me amerikanët, me evropianët dhe në fakt nuk ishte edhe kaq shumë efekt. Po t'ishte serioze Kosova dhe të vendoste taksa për reciprocitet dhe të aplikonte politika reciprociteti, atëherë besoj që efektet do të ishin pozitive dhe unë me humora kam thënë një ditë, tipave si Lajçak që vinë me ide tilla për ndryshime kushtetuese në Kosovë, nuk duhet që hapet as telefonin në fakt. Kosova është e fundit në të gjitha listat. BE nuk i ka dhënë asgjë Kosovës deri sot. Serbisë të gjitha nuk meriton absolutisht asnjë funksionar i BE-s të pritet në Kosovë për absolutisht asnjë temë e cila nuk çon askund. Temat që diskutohen nuk çon askund. Sa i përket lëvizjes së qytetarëve, ka qenë një nga kritikat më të mëdha, po bëhet një farë legjende kjo? Për çfarë keni fjalën? Për sa i përket lëvizjes së qytetarëve, pra për liberalizimin e vizave, duke mbetur tek qasja e Bashkimit Evropian. Jo, kjo është në fakt ka dalë komplet nga diskutimet këtu brenda BE-s. Nuk është më si temë, nuk është absolutisht në modë më të diskutohet hapja çfarëdo lloj hapje qoftë e BE-s, vizavi shteteve të treta, vendeve të treta apo vendeve periferike këtu. Nuk e kanë deviju aq shumë sa që Kosova vetë në një moment e ka lidh liberalizimin e vizave, ka fut me kondicionalitet, me me kushtshmëri, me kondicionalitet të bisedimeve me Serbinë, kur ajo ka qenë diçka puro teknike, kontrolli kufive, hyrje-daljet, siguria e dokumenteve të udhëtimit dhe luftimi efektiv i korrupsionit, nisja e një lufte serioze kundër korrupsionit dhe krimit ekonomik. Në fakt, këto janë realizuar deri në një farë pike. Kosova i ka sot sistemin e integruar të kontrollit kufive, dokumentacionet janë shumë të sigurta, biometrike, gjitha janë, dhe shumica absolute e kushteve përveç luftimit e korrupsionit janë plotësu. Por tash, edhe nëse lufta dhe korrupsionit fillohet seriozisht, është lidh puna e vizave, liberalizimit vizave është lidh me bisedimet me Serbinë, e cila në fakt nuk ka absolutisht asnjë kuptim. Ndërkaq, zgjedhjet amerikane dhe Kosova kanë krijuar gjithashtu një debat. Zoti Kurti ka bërë një video mesazh në mbështetje të kandidatit Biden. Është diçka e tepërt kjo apo një strategji e ndjekur nga vetëvendosja, të paktën në mbështetje të politikave që ka propozuar Biden dhe qasjen sipas saj të gabuar të presidentit aktual Donald Trump? Mendoj që ishte gabim. Ishte gabim, unë jam pozicionu, por unë jam intelektual i pavarur dhe mësimdhënës i këtij zanati, dhe unë si intelektual i pavarur, si njeri dashamir i lirive individuali, dinjitetit, integritetit personal, intelektual, politik, unë nuk mund ta përkrah një aksident politik siç ka qenë zgjedhja Donald Trump. Dhe unë kam thënë para 4 viteve që ka qenë aksidenti më i madh demokratik nga Athina antike deri sot. Ai aksident do riparohet me gjas, me 3 nëntor dhe do shlirohen Amerikanët së pari, Evropa së dyti dhe Ballkani së treti. Në këtë konfiguracion, çdo njeri i vetëdijshëm politikisht, çdo qenie politike e vetëdijshme me një dozë minimale morali publik, duhet ta përkrah krahun tjetër në Amerikë, jo për vija ideologjike,
po për synime afatgjate të shpëtimit të demokracisë në një vend si që është Amerika me 325 apo 30 milion banor. Dhe që është superfuqia botërore, ekonomike, ushtarake, bërthamore, si çdo që ta quajmë. Rangimi politik i liderëve politik të Kosovës apo të Shqipërisë për një apo tjetrin kandidat është gabim, sepse nuk mund të kenë shqiptarët miq dhe armiq në Amerikë. Shqiptarët duhet të kenë vetëm miq në Amerikë. Logjika e miqve dhe të armiqve në vija ideologjike është një shekulli tjetër dhe nuk ka hieshi me ta reaktualizojmë si qasje. Nërkaj, zoti Kraki, në mbyllje të kësaj interviste, duke shfrytzuar dhe vendodhjen tuaj gjeografike në thonjza, do të diskutonim me një çështje që ka shkaktuar bujë në Europë, ka qenë fakt vrasja e mësuesit francez Samuel Paty, më korrigjo ndoshta në shqiptim, gjithsesi një mësues që ndjell ethet e tragjedisë së Charlie Hebdo's, ku satirës në fakt janë përgjigjur me dhunë dhe me vrasjen e këtij profesori. Si po pritet në Francë debati, po shkon ndoshta në një qëndrim më të ashpër se ç'duhet, apo si e përkrajnë qytetarët vendimin e qeverisë për një sër aksionesh të këtë drejtim? Në fakt, rasti me profesorin Samuel Paty e ilustron këtë vrazhdësinë që ka kaplu një pjesë të rinisë në përgjithësi në Francë, në Evropë, në përgjithësi sot në këtë planetin e mbushur me ignorancë dhe mediokritet. Kështu që ishte rast barbar, makabër. Profesori Paty sot lexova që në Shqipëri kishte pas një debat i cili kishte bërë bujë në një kanal tjetër televiziv, sepse një jurist atje kishte deklaru me bindje që në fakt në Francë është ndaluar me ligj të flitet për fe në shkolla. Dezinformimi i tillë në fakt i bind ignorantët që në kafkat e tyre kanë neurone inaktive, se çashtu qenka, se ata nuk lexojnë më gjatë, por njerëzit që lexojnë janë thirrur të mos dezinformojnë. Në Francë lejohet të flitet për fe. Ligji 1905 e ka nda fen nga shteti, jo xhamit nga shteti, po e ka nda kishën nga shteti, dhe laicitet do të thotë në kuptimin francez të fjalës që ligjet që qeverisin jetën e njerëzve në sferën publike nuk mund dalin nga ligji hyjnor, nuk mund dalin nga Biblat, nga Kurani apo nga Thora, dhe janë ligje pure republikane. Kështu që aq e thjesht është kjo punë. Në Francë, në të gjitha programet shkollore flitet për të gjitha fetë, në lëndët që flasin për civilizimet, historinë e civilizimeve, qytetërimeve, në të gjitha klasat, në të gjitha nivelet, ka ligjërata për fen. Por atë ditë profesori Paty nuk ka folë hiç për fen, në fakt. Atë ditë ka qenë temë liria e shprehjes, liria e shprehjes dhe kufijtë e saj, liria e shprehjes dhe pasojat apo kufijtë e saj, dhe për momentin është duke qenë se liria e shprehjes është rrezikuar në Francë dhe në Evropë, sepse demokracitë po të kurren, atëherë është totalisht e pranueshme që si shembull ilustrativ të merren karikatura, për shembull satirike e Charlie Hebdo, si pasojë të cilës ka ndodhur me 10 vrasje në Francë, dhe sepse është menduar që përdorimi i lirisë së shprehjes deri në atë pikë është i palejueshëm nga një pjesë një fundamentalizmi islamist, i cili është i dëmshëm edhe për muslimanët e Francës dhe për islamin në përgjithësi, sepse në Francë qatë dit ka ndalë Xhamia e Madhe e Parisit, Këshilli francez i kultit musliman, që është Bashkia Islame e Francës në një farë forme, ka ndalë në mbrojtje të lirisë së shprehjes, në mbrojtje janë solidarizuar me fatin, me tragjedinë e profesorit Paty, dhe kanë denoncuar publikisht rrymen radikale islamiste politike të disa muslimanëve, të disa klerikëve, të disa predikatorëve këtu, të cilët tash Franca, si shtet demokratik dhe i fuqishëm, ka vendosur t'ua rezervojë një fat pak më të
pak më konkret, duke u shpërbë asociacionet, shoqatat, të cilat marrin financime nga jashtë, duke i fut në lista të survejimit, të përcjelljes, të vëzhgimit dhe 7 persona dje janë akuzuar zyrtarisht për pjesëmarrje, ndihmë apo pjesëmarrje në aktivitete terroriste për rastin në fjalë. E qartë, Nezir, unë të falenderoj dhe jam i bindur se liria do të triumfojë gjithmonë mbi frikën. Gjithsesi, ignoranca është armiku ynë i këtij shekulli dhe ignoranca i rrezikon të gjitha. Duhet luftojmë kundër ignorancës kolektive dhe individuale. Nezir, të falenderoj edhe një herë për bisedën. Fala juve, suksese.